Një aksident i rënd ka ndodhur pas ditën e së premtes në lagjin Mirdita në Durrës, ku një makinë ka përplasur një këmbësor. Policia vendore tha se në segmentin Shëmblash sektorinia, automjeti me drejtues shtetas me inicialin LB, 33 vjeç, ka goditur këmbësorin shtetasin me inicialet DN, 20 vjeç, i cili ka humbur jetën për fat të keq në spital. Drejtuesi i automjetit është shoqëruar në komisariatin e policisë Durrës për veprime të mëdhenjshme. Grupi hetimor mbriti më njëherë në vendin e ngjarjes dhe tha se po punon për sqarimin e rrethanave të këtij aksidenti. Siç mund të keni ndjekur, kohët e fundit është rritur ndjeshëm numri i aksidenteve në rrugët e qytetit të Durrësit.